Shikoj njerëzit po flenë jashtë në shemja banesës tyre. Kjo është shemja banesës. Dhe s'kan ku të flenë, s'kan ku të paguin qiran, me flenë pranë banesës tyre të shembur. Kjo është një gërdin që kanë bo këtu në bulevardin e ri. Janë dhjetra banesa që janë shemur dhe njerëzit po flenë gjithë jashtë. Kemi njerëz të cilët janë mbluar me një argan, me një batanie dhe po flenë me një shishe ujë kë koka. Këtë e ka bërë janë Velia dhe Edi Rama që i nxjerr njerëzit jashtë. Kjo është katastrofë. Ju prish banesat dhe s'kan ku të shkojnë. S'kan lek me hongër buk e jo me pagu qiran. Kjo është. S'kemi qa shofi ma. S'ka koment. Kjo është një katastrofë. Shikojmë një familje e cila po shpëton plaçkat e fundit të cilat kanë ngel në banesën e tyre se nesër do kese shembje të tjera. Ky banori këtu është tullur pranë shtëpisë ti se s'ka ku të shkoj dhe flenë në rrugë të madhe. Mes natës ftoft, shmluar me një batanie, me një argan, ka një shishe ujë.